Krijimi universit. Mrekulli. Për disa kohë u konstatua nga astronomët se universi i ka së paku 300 triliard yje. Para kësaj, astronomët mendonin se kishte vetëm 3 triliard yje. Shkencëtarët madje mendojnë se ka mundësi që të ketë edhe më tepër planete të largëta në univers. Madje sipas tyre, duhet të ketë biliona planete si toka, të cilat sillen rreth këtyre planeteve. 3 astronom amerikan për më se 12 vite e kishin studiuar dhe bashkëruar qiellin dhe kishin ardhur në përfundimin se ai është gjithmonë në zgjerim, pra galaksit pa ndërprerje largohen nga njëra tjetra. Ndërsa ai, i gjithëdijshmi, pikërisht këtë e thot në Kur'an para 1400 viteve. Ne, me fuqinë tonë, e kemi ndërtuar qiellin dhe ne e zgjerojmë atë. Surja Dhariyat. Pastaj në Kur'an i gjejmë edhe këto vargje. Allahu është ai që ngriti qiejt pa ndonjë shtyll. Ju i shihni ato. Ai mbizotëroi arshin dhe nënshtroi diellin e hënën, që çdo njeri udhëton deri në një afat të caktuar. Ai rregullon çështjen e gjithësisë, sqaron argumentet që të jeni të bindur për takimin pas ringjalljes me Zotin tuaj. Surja Ra'd 2.